Ap, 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 ap. Ma fort, ma fort! A më lën njëherë? Se lezet po duket kështu kur pe, a, kur pe thën, po të kallëzoj. Kroj u lumë, qysh ma mirë mo. Se shumë jemi konë të rrezikun. Ka... Është edhe sukses i yti. Opa, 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 ro, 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 ro. Apo ju kujtohet storja në Vollojak herën e fundit që e bona? Në fakt hera e dytë ishte herën e kalume, sot është hera e tretë, muri në shembje. Do me thonë që 2 vite një muri ka qenë buzë rrënimit aty duke rreziku jetën e kalimtarëve dhe të veturave edhe të shoferëve të veturave që kalojnë aty. Që këqyrini pomjet. Ej, opa. Veç edhe një centimetër ma poshtë me shku, është rrezik me u shem krejt. Këqyrini tash kur e kum thirr zëvendës ministrin Zef Morina, edhe kur e kum pyet kur ka me u intervenu aty, sa ma shpejt, me trajtu me emergjencë, këqyrini çka më ka thonë. Sa kohë, zoti zëvendës ministër? Jo, brenda javës, eventualisht 2 javë, do të me intervenu me atë qatë pjesë, paku me siguru. Na erdhëm edhe jemi tepër, tepër të lumtur që e ka majt fjalën, edhe këto është tu punu me u sanu problemi, do me thonë. Absolutisht fantastike. Që së në thejka. Këgja i fort kë ka konë. Pa, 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 ja muronën bagerit. Hej, këto gjona që i bëjnë terenën e që dalë, raportoj i moj për gjithë institucionet, kishin me qenë të pa mundëra, mos me qenë posta izi. Posta ma serioze në vend, do me thonë super shpejtësi ndërgesa, super profesionist në raport me shërbimin ndaj klientit. Posta Izi është posta numër 1 në Kosovë. E po ashtu Delta Group, shout out Delta Grupit, rrjeti i pompave me 21 pika në krejt Kosovën, top kualitet derivatet. Qysh pjo dokat? A soj një konë të rrezikum këto ma herët? Soj një konë shumë bas ma herët dhe shumë mirë koni të punu, që kroj u lumë, qysh ma mirë mo. Se shumë jemi konë të rrezikun. Mirë, shumë mirë ka bëhet. Mirë po bëhet, mirë. Au, është edhe sukses i yti që përmes mjetit informimit, kur të vjen në herë në restoran Blini, ta qesim një kafe me pi atje. Faleminderit shumë, kalofshi sa ma mirë, tëng tëng. Ap, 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 ap. Ma fort, ma fort. Për 2 vite, qytetarët që kanë kalu kënej, shoferët, vozitësit, veturat, janë përballë me këtë rrezik, do me thonë, muri ka qenë gjysëm i shembur në 2 vitet e fundit, ma në fund po intervenohet këto me u sanu problemi. Shout out Zef Morinës, zëvendës ministrit, i cili na tha se javën tjetër kena me intervenu edhe erdhëm javën tjetër, në fillim të javës tonën erdhëm, edhe i gjetëm të punu këto. A më lën njëherë? Se lezet po duket kështu kur pe, a, kur pe thën, po të kallëzoj. Qëre, qëre. Qëre drill, unë jam të e bo. Ka. U knaq, që që depërtoj ka mëre, që penetroj ka? Hekri i mjetit. Opa, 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 ro, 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 ro. Ka. Jo mëre ti po u knaqe? Që ka shpej me je njerëz, mos harroni, unë jam Burim Pacolli. Siguroni një follow me ma bo, edhe like qëtë video nëse ju pëlqen.